Можна без цього діяти, то не лойте до Кримі. Кримі рукус. Зоти ка дили, ю си чуетар, по деси політикан, ю шqetsojnë këto ngjarje? Sigurisht që janë ngjarje shumë të rënda, aty mund të kishte edhe kalimtarë që mund të mtoheshin, jeta e atij komuniteti aty natyrisht tronditet, e çdo njeriu që e shën lajme, dhe për fat keq ne jetojmë shumë me kronikën, si lajm, gjitha mediat edhe ne qytetarët kemi shumë kuriozitete në njerëz të çuditshme. Ajo që mu më shqetson është që policia jonë akoma nuk është në gjendje, përveç asaj që është drejtësia, që ta me drejtë zotë Evangjeli, nuk është policia në gjendjen e parandalimit. Sepse për të gjithë ne, kur pimi kafe e dim që zona Fushkruj, Thuman, është si thënë është gazerma e madhe ku rinë ata që vrasin. Vinë, mbarojnë punë dhe kthehen në shtëpitë e tyre. Kur ne e dim dhe e marrim me mend, do duhej që shteti kishte ndryrë shumë shpejt për të parandaluar. Ata që ne shohim që vriten në rrugë janë, si më thonë ato që janë leftover, janë mbetjet e krimit, nuk janë majat asnjëherë të krimit. Maja e vërtetë e krimit është dikush që e kalon me moshën e pensionit, sepse nuk është në krimin e rrugës, është i veshur me pushtet, është i veshur me më bukur se ne të tre këtu, bën një jetë krit në distancë. Është në politikë, po thonë. Mund mos jetë në politikë, jo nuk është e thënë. Po. Mund të jetë kudo, por nuk është në botën e rrugës më. Është si dikur kur ndiqnim lajmet e vendeve fqinje, Itali, Greqi, shqiptari ishte kushdo ai që vriste bënte. Sot janë më pak në numra, ndërkohë që në kontrollet e trafiqeve apo të botës së zezë kanë ngritur shkallët e hierarkisë. Ky është një diferencim. Ai që bën krimin e rrugën, ai ushtari thjesht, apo me gradë të vogël, ai nuk e kap 30 vjeç, jo pension. Këta të tjerët që mund të kapin kontrole, po nuk ne intereson fati i tyre, ne intereson çfarë bën shteti. Ta. Shteti do duhet të jetë më parandalues në këto raste. Ju uroj policisë, nëse do ketë seriozitetin drejtori i ri, të mjaftueshëm dhe profesionalizmin e di që e ka, pa do ketë seriozitetin dhe mbështetjen e dur për të bërë ndryshimin. Dhe duhet bërë një ndryshim sepse numri i vrasjeve në Shqipëri është shumë i lartë. Okej. Okay. Mirë, për të kaluar për të bërë një lloj kontrasti me emisionin, do të kalojmë në Kosovë, Lorenz, sepse doja që të futemi në politikë dhe aty është bërë një nga proceset ndoshta më të mira për shkak sepse kemi mendimin e regjisë do shohim edhe partitë të cilat përfaqësohen është rikthimi i madh i PDK-s me 9 komunat fituara, rikthimi i LDK-s me Prishtinën e fituar, humbja e madhe e Albin Kurtit me vetëm 4 komuna, madje më pak edhe se sa pikërisht partia Ramush Haradinaj. Mendimin e regjisë do doja të kishim tabelat shumë të qarta. Çfarë ndodhi në Kosovë sipas jush? Sipas me në Kosovë fituan shqiptarët. Ngjan një pak si parull kjo, po unë do thosha fituan shqiptarët për një arsye. Zakonisht në krasimet i kemi për qef që t'i bëjmë me Gjermaninë, me Shtetet e Bashkuara. Jo, ne shqiptarët këtu le të bëjmë një krasim me ata të cilë ndodhen për tej vizës e kufirit, për tej mërinës. Në Kosovë fitoj demokracie, fitoj një loj lëvizjeje që i rëfen rëndësin e posaqme që ka vota. Tregoj që e vetëmi armë, i vetëmi mjetë dhe mekanizm që ka demokracie për të ndryshuar, për të përsosur, për të qërtuar, për progres, në basë dhe regres është vota. Të gjitha këto vinë brënda asaj kutije e cila nuk është gotë, por që mund të mbaj çdo lloj furtune brënda saj. Ndryshimi i madh që ndodhi në Kosovë, pa i hyrë asnjëherë cilësisë për mirë, për keq, afron diçka tjetër, afron atë që është e një rëndësie të posaçme në një vend, në një sistem që është parimi i balancës dhe i kontrollit. Tashmë kemi një tjetër pol të ri pushtetin në Kosovë, i cili është pushteti lokal, kemi vetëvendosin nga njëra anë, është pushteti lokal nga ana tjetër. Dhe është një leksion i madh për vetëvendosjen. Kush harron parimet thelbësore dhe fare të thjeshta të demokracisë, herë ta vonë ndëshkohet. Zotë Kadir, ju reaguat sot në fakt me një status që do thotë jeni interesuar dhe për ato që ndonë Kosovë, apo e morët si një leksion që i vlen edhe Shqipërisë? Çfarë ju bëri përshtypje nga vota në Kosovë? Të dy janë të vërteta, natyrisht jemi si çdo shqiptar të interesuar dhe të informuar, një shqiptar i mesëm dhe jo më një politikan, për çfarë ndodh në Kosovë dhe ndjekim me të njëjtin shqetësim si zhvillimet në Tiranë, por ishte edhe një leksion për politikën e Tiranës së radhë parë. Unë e pash si një leksion që vjen nga, si thua, dinamika e demokracisë. Ajo ishte me drejtë zotë Evangjeli që demokracia ishte ajo që fitoi. Shqiptarët që dinë të përdorin demokracinë. Ishte një provë. Pra nuk është e papajtushëm shqiptari me demokracinë.
se kishte filluar prej kohësh të hapej një lloj fataliteti që nuk ne vjedhim vota, ne rimbas liderit, ne nuk jemi për demokracinë, jo ne jemi për demokracinë. Shqiptarët demokracia jetojnë shumë mirë se pam Kosovë. E pam se si një parti që erdhi para një viti. Janë pajtueshëm, përputhshëm. Bashkëtojnë shumë mirë një shqiptar në demokraci. Nuk jemi subjekte të nënshtruara ndaj monarkut apo diktatorit, do e mos. Dim të jetojmë shumë mirë në demokraci. Këtu ka vetëm një problem në shoqërinë shqiptare. Këtu dhe leksioni që erdhi nga Kosova ishte shumë i mirë. Unë po marr rastin konkret. Dy partitë më dhaja që kontrolluan politikën për shumë kohë, u sfiduan nga një parti e re, gjë që nuk ka ndodhur në Shqipëri. Kan provuar 2-3 vet, po nuk ka ndodhur. Dhe partitë më dhaja, kur e panë që humbën pushtet, liderët tradicional u larguan. Dhe doli një brez i ri politikanësh ke LDK-ja, deri diku dhe te PDK-ja. Dhe këta, brenda një viti, sfiduan një pushtet që erdhi me bujë. Nga ana tjetër që edhe për Albin Kurti një sfidë. Pse? Erdhi me retorikë shumë të pasur populiste. Mori një shpull që te pricat në premtime dhe angazhime, njerëzit din t'i filtrojnë, din të bëjnë shkëputjen. Këtë gjë, ne nuk po e mësojmë në Shqipëri. Pse? Sali Berisha, Edi Rama, Ilir Meta, e shumë e shumë, hiq Fatos Nanon që nga ka bërë një nder, ka dhe ndërheqen vetë, dhe ka ikur vetë, janë që të gjithë, është pak brez më tjetër, jo, nuk e shmangë, nuk ikin nga politika, janë që të gjithë që në 8 djetorë dëshmitarë të jetës politike, 31 vjetë, bëjnë kryeministra president, kryetar parlamenti president, kryeministr, kryetar partije prapë, e lënë partinë e marin prapë, e lënë partinë e marin prapë, që a kuptimi ka që Sali Berisha vazhdo në akoma. Dikush më thotë që ka vota, jo, nuk ka vota, ka pasus, të cilët i ka bërë të artë, dhe ata ja din për ndera ti. Ka pas e fanatik, natyrisht ka fanatik e Enver Hoxha, që ka 30 kusur vjetë që ka vdekur. Po, vetë përmbajtja është armë tjetër e demokracisë. Isa Mustafës nuk ja merte do të partina ideali që i zuri vëndin, po të donë të rinte. Por e ju largohet dhe hapë rrugën. Dhe ne vazhdojmë akoma dhe Lulit Basha që është kryetarë. Zdo t'iki, me gjithë se ka humbur 4 erë. Edhe t'a lësh prap 200 vjetë, të bëhet 200 vjetë të ri kryetarë partia nuk ikën. Ky është problemi madh për demokracinë. Jemi të njëjtë shqiptar, pra, si tha dhe Lorenzi. Elita jon është e korruptuar politikisht. Është e korruptuar shumë politikisht. E Prishtinës, dhe kjo është e rëndësishme. Vetëm të cilë një, sepse historinë e ke shumë, të cilë vetëm një rast dhe pastaj bëj analizën. Vetëm një fjalë. Rasti është në 92-shin, që është shumë analog me atë që ka pësuar sot Albin Kurti. 92-shin Partia Demokratike fitoi zgjedhjet e përgjithshme me 60% dhe humbi lokalin brenda 6 muajsh me 60%. Por atëherë dhe ndërkohë këtu ka ndryshim që Albin Kurti e pranon realitetin, atëherë Berisha nuk e pranoi dhe ne shkuam më pas në atë që është drama e zgjedhjeve në Shqipëri. Shikoj, është të paktën 20 e ca vjet më e pjekur shoqëria kosovare për të bërë një krasim. Do. Edhe vet rrethanat janë krejt të ndryshme. Nuk rrjedh dy herë i njëjti ujë në të njëjtën ur. Por unë do të thosha diçka, sepse e parë me këtë sy, sidomos kur i referohemi të shkuar, fillojmë të kuptojmë disa gjëra se sa qesharake dhe groteske është e sotmja jonë. E oferta e re e për të ardhmen e Partisë Demokratike është zoti Sali Berisha, i cili ka qenë në pushtet në të njëjtën kohë me George Bushin senior, babain. Iku George Bushi, erdhi Bill Clintoni, qëndroi 2 mandate dhe u largua, zoti Berisha është sërish këtu. U largua Clintoni, erdhi George Bushi i biri, juniori. 2 mandate, zoti Berisha është sërish këtu. U largua i, erdhi Obama, për 2 mandate qëndroi, u largua, Berisha është këtu. U largua edhe Trumpi mbasi qëndroi 1 mandat, është zoti Biden. Do largohet dhe Biden dhe Berisha të ketë 76. Në pushtet, dhe zoti Berisha thotë, unë do t'jem kryeministër në zgjedhjet e ardhshme të Shqipërisë. Ky nuk është problem i zotit Berisha. Ky është problem i gjithë shoqërisë sonë, as i Partisë Demokratike. Ky është në të njëjtën kohë edhe problem i Edi Ramës, është problem edhe i gjithë atyre të cilët kanë lindur në vitin e largët 1990 dhe sot janë prindër, dhe ndërkohë që qanin atëherë si foshnjën të sapo lindura, sot shikojnë fëmijët e tyre se si qanë. Sali Berisha është po aty. Zoti Kadidu, nuk e mora rastësisht atë rast, sepse tregon shumë për demokracinë shqiptare. Pra, qofse në Kosovë lejohet edhe kjo përmbysje radikale brenda pak muajve, Partia Demokratike nuk e lejoi dhe më pas shkuam te referendumi, aty përsëri Berisha mori goditë dhe më pas nuk kemi patur zgjedhje për atë që ju luftoni dhe sot e kësaj dite. Në raport me zgjedhjet për te partisë,
PD-ja ka reaguar normalisht në 92-shin, u përpoq ta kontrollonte pushtetin lokal me ligjin e 93-shit për pushtetin lokal dhe 94 për prefektët, por ishin përpjekje të vogla, të pa suksesshme, edhe referendumi është respektuar vota. Është respektuar vota. Po. Dhe por për fat të keq që vota hera e fundit që ne kemi patur. Ja, zgjedhjet fundit që është numëruar drejt. Mbas atë momentin ne nuk kemi pas më zgjedhje që dim që vërtet kaq është rezultati apo e marrim me mend që kaq ishte. Po. Dhe mund të ketë dalë ndonjëherë, por nuk e beson më njëri, sepse aq shumë përpiqen për ta deformuar rezultatin dyja palët. Dhe këtu përgjegjësinë e parë e ka Sali Berisha. Në 96-ën, me thënë vërtetën, janë prishë në 95-ën me Libofshën. Zotë Evangjeli do të mbaj më të mirë. Ishte një komunë aty dhe majoranca jonë atëre dhunoi 3 deputet. Zotin Dokle, Ulqini dhe Legisi. Legisi tretë. Për të marrë një komunë. Kujt i duaj ajo komunë për të prishur gjithë ata të madhe që ndodhin më mbrapa, sepse u prekën zgjedhjet dhe që atëre nuk gjejmë më rehat. Dhe, por brenda vetes, Zoti Berisha, duke ndjerë mbështetjen e elektoratit të entuziazmuar të PD-s dhe me fitoren e me njërën tjetërën, vuri në kontrol partinë. Statuti i Unipar ka pas çdo 2 vjet bëj kuvend dhe mandatet mund të ishte vetëm 2. Pra një kryetar partie mund të rinte maksimumi 4 vjet. Në kuvendin e 93-shit u ndryshua. Në Dukje ishte kryetar partie Zoti Selami, por ndryshimin e bëri Zoti Berisha. Në 95-ën nuk i pëlqeu Selami, e hoqi me i trënd lapsit me konferencë të jashtëzakonshme. U bë Tritan Shehu. Në 97-ën humbëm në Ram nga pushteti, nuk u bë asnjë konferencë, vetëm e nxorën nga zyra, u fut në zyrë Zoti Berisha. S'pati asnjë akt formal për këtë gjë. As inventar rrezik nuk ka pas. U bë zgjedhje. Jo, fare. U bën zgjedhje në nëntor, dhjetor të këtij shtati. Ishim haruar këto fakt. Por jo, unë jam dëshmitar i hershëm i partisë. Falenderoj edhe për publikun më shumë. Dhe për publikun e themi. Dhe aktuale dhe sot. Tani që u prish Terezia, do që të heqi Bashën. Unë e sfidova Bashën. Thash duhet iki se ka humbur. Nuk thash as është peng, as nuk është peng. Ka humbur dhe ka shteruar projekti i tij. 8 vjet, ja dham gjithë mbështetjen, ja sakrifikuam veten tonë, me vetmohim ja kemi dhënë veten. Nuk fitoi. Duhet ikte. Zoti Berisha nuk e pa që ky humbi, nuk e kuptoi. Pretendon që është politikan i më i madh shqiptar? Si se kuptoi? Që i pa Zoti ta kuptonte? Mjafton kaq që ta lërë politikën, nëse se paska kuptuar. Paska qen peng, nuk e ka kuptuar përpara, e kuptoi datën 9. Në qovë se pas ka qenë peng dhe se ka kuptuar, shumë i pa Zoti, le t'iki. Në qovë se ka kuptuar, atëre, që nga dhe më e keqe puna. Sa më keqe e goma. Kështu që ne kemi një problem shumë të madhë sot. Uzurpimin e partisë dhe ne kemi situatë monopol në Partinë Demokratike. Edhe në Partinë Socialiste. Por a i duke qenë pushtet, e ngop entourazhin e ti me ofertën publike, me administratën, me funksione, me suksesin në fund fundit, të ja unë jam pushtet, që doni ju. Por, edhe kjo ajo parti është këtu mbrapsht historia, po ta krahasosh me vibrimin që kishte gjatë kohës Fatos Nanos, me flukse, me përplasje me njërin tjetrën, edhe pse ishin pushtet, sot ajo është më e ngurcuar. Po nuk më intereson Partia Socialiste. S'kam fare punë me të. Unë flas për partinë time. Në partinë time unë shoh që edhe mbas 31 vjetësh partinë komandon Sali Berisha. Çfarë ti bëjmë ne kësaj? Askush nuk mund të thotë ka vota dhe demokracia është votë. Jo, demokracia është parime. Demokracia është politikë. Demokracia është edhe vetë përmbajtje. Pse kufizohen mandatet? Diku, s'kemë shumë të drejtë se dy mandate. Sa askush nuk e rrezonte përmendi një numër presidentësh. Clinton i prapë kandidonte, prapë fitonte. Obama prapë kandidonte, prapë fitonte. La mandat në 60. Reagan i ka qenë nga më të lavdëruarit. Dhe të jap një rast me që marrim morë historinë amerikane. Nga presidenti i parë, George Washingtoni, i cili refuzoi të kandidonte. E vuri për herë të tretë, mori dy herë në tretë refuzoi të kandidonte, u vendosi standard etik. Rrezuam tha një mbret që do të ndërtojë. Që do të avancojmë një mbret. Dhe u respektua pa qenë shkruar në ligj. Mas 150 vjetësh rastisi Roosevelti që e ka përzeu këtë, duke thënë ka rrethana lufte. E kuptueshme deri diku, por dolën disa burrat më nxurtan prit një minutë. Lufta mbaroi. Nëse mund thotë njëri ka ca rrethana të tjera. Edhe vun në 46 apo 47-ën e vun me kufizim me kushtetut. Që mos thot askush. Rrethanat këqija po, kemi burr të mirë prap. Si ti vetmi. Në PD. Sepse në thelb gjithmonë pushteti korrupton. Dhe në Shqipëri, megjithëse pushteti buron nga partitë, partitë janë bërë gjithmonë më tepër pronë e kryetarëve dhe një entourazh gjithmonë më të mbyllur, do të thotë që edhe vetë demokracia i ngjan natyrë. Është një lloj pasqyre me të dyja anët. Ngado që ta kthesh duket keq dhe pavarësisht portreteve për të cilët flitet,
dhe zakonisht bie më shumë në sy ai opozitës. Demokracia sot në Shqipëri është e deformuar. Një nga arsyet kryesore është pikërisht kjo. Lorenz, të t'jap një, se më thoshte më kujtua tani, në Kinë është e kretën e kundërta. Pra, presidenti kinez e kishte të kufizuar me dy mandate brenda partisë së tij, po tani ja kanë shtyrë sepse doli që ishte burri zoti. Pra, dy botë komplet jemi më afër Kinës apo SBA-s në raport me demokracinë. Nëse jemi as andej as kthej, ne jemi shumë të vegjël për të krahasuar, qoftë me njërin palë, qoftë me palën tjetër, qoftë me forcën njërë superfuqi, qoftë edhe me 1/7 e popullsisë botës gjithë. Historia e Shqipërisë është shumë herë më e thjeshtë se kaq. Po. Domethënë, nëse ne tentojmë të gjejmë krahasimet në këto skaj, do të gabojmë. Por një gjë që është e pandryshueshme është që gjithmonë autokratët tentojnë të bëjnë pikërisht këtë gjë. E nisin zakonisht si revolucionar, e nisin si njerëz të ndryshimit, të shpresës dhe përfundojnë në autokrat. Njëra nga format më të dukshme ose më saktë njëra nga simptomat kryesore është pikërisht tentativa për të qëndruar sa më gjatë në pushtet, por pushteti të korrupton në çdo mënyrë. Ka sot autokrat Shqipëria? Të gjithë në autokratë kush janë kryetar partijë. Ja, për shembull, kongresi para dy javësh, kongresi i CDU-s gjermane. Debati më i madh aty ishte që 16 vjetët e Merkelit shkretuan partinë nga personalitetet të besueshme të ndenja për të sfiduar majorancën e sotme kundërshtare. Pra në demokraci, është një realitet në Gjermani, në demokraci të konsoliduame etj. Dhe vdiqin personalitetet, pse 16 vjet janë shumë. Shterojnë. Falenderoj zotë Kadil se e kemi marr Merkelin, besoj këtu edhe me Lorenci mund ta ngacmojmë pak, e kemi marr si fanarin e ose modelin e politikanit ekselent. Besoj e këtë dëgjuar Lorenci dhe Ramo, po edhe bashkë kur flasin për Merkelin, sikur flasin për një perëndi. Ne kemi një dashuri të çuditshme me gjermanët, po? Sepse syti kemi andej, por sillemi si otomanët dikur. Domethënë duam produktin e gjermanëve, po me mundin e otomanëve të dikushëm. Jo turqëve të sotëm, otomanëve të dikushëm. Ashtu si kundër thuaj që... Të tjetër e reminiscencë e historisë, me që u këthujem, sepse edhe otomanët dikur donin të bëshin si gjermanët. Donin të bëshin si gjermanët, andej merrnin teknologjinë, zhvillimin, por nuk u bën dot. Kryqi, që le të qëndrojmë brenda kufive të fshatit tonë të vogël, sepse... Kalojmë tek ajo çfarë ka shkruar Lulzim Basha sot ose ka deklaruar brenda kryesisë, sepse do fullemi tek kjo, po prekur në pjesën e dytë zoti ka ditë edhe atë çfarë ka ndodhur në parlament, sepse do flasim pak edhe për paratë pastra të buxhetit dhe paratë pista që ka Shqipëria, por me citimin e Lulzim Bashës do doja mendimin e gjithë. Ne jemi informuar sot për një kuvend surprizë në 18 dhjetor. E dinin si lajm apo ishte diçka dhe çfarë do të thot politikisht kjo lëvizje e Lulzim Bashës? Basha shumë i ftohtë në vendimet e veta. Është kuazi robotik. Dhe i bën vendimet në mënyrë pak mekanike. Është vendim personal po thoni apo i stafit? Sigur. Shëndsi kasa me ka konsultuar, nuk ka elementin psikologjik dhe emocional gjithë e jetë zhvesh. Dhe vendimin e ka marrë mbi llogaritë e tij. Për veten e tij. Duke kalkuluar se çfarë i intereson në momentin e dhënë. Nuk ka në i gjë parimore në atë që përbën, është fakt që firmat u mblodhen, fakt që kuvëndit do të bëhej, atëherë mundohet kapi iniciativën. Kuvënd deshit, kuvënd për ju japë. Por, me këtë ras, mundohet që të përcaktoj aji agendën e kuvëndit, dhe mundohet që të marë, të mbaj aji drejtimin e kuvëndit si kryetari partisë dhe brenda të dhënave statutore, të shfrytëzoj hapësirën për ta drejtuar ai dhe për ta intimiduar procesin e dinamikën e kuvendit. Në fund fundit ka bërë një veprim politik, atë që i kemi kërkuar, që duhet të ballafaqohet me partinë. Sa këll që do ketë për të ballafaquar nuk më intereson ta di, por ajo që më shqetëson është vendim personal i njërit konkurohet me i vendim personal të tjetrit. Të dyja janë personale. Mos më thot kush që kanë pasus. E thamë dhe pak më parë janë dy kryetarokratë që po përballen me njëri tjetrin. Po. Dhe kthehem asaj që u tha pak më parë, në qoftë se nuk do gjendet një ekuilibër për të bërë një kuvend, atëherë do kemi dy kuvende, një të partisë Berishës, një të partisë Bashës, po jo një kuvend të Partisë Demokratike. Lorenz, për ta vijuar analizën që nisim, është një tentativë për të pasur dy kryetar pavarësisht se cilat do të jetë vetë PD-ja. Si Shqiponia me dy kokë. Shikoj, ky është një moment që ndoshta do t'i thirej arsyes.
për të bërë më së fundi, ose për t'i dhënë shans më së fundi, jo asaj që Zoti Kadilli është i pari që e ka thënë, për t'a bërë partinë më të madhe se kryetari, sepse kështu po bëhen kryetarët më të mëdhenj, se partia absolutisht shumë më të mëdhenj, se sa partia e madje, po për të tentuar për t'a bërë opozitën më të madhe se partia, që është një hap i dytë. Shikoni, nëse të dy këta personazhe të rëndësishëm të Partisë Demokratike, qoftë Zoti Basha, qoftë Zoti Berisha, do të kishin realisht hallin e partisë së tyre, do të kishin seriozisht dhe sinqerisht zgjidhjen e këtij ngërçi, do të bënin një hap të vetëm. Kërkojnë kuvend, ja ku të dyja palët po bashkohen, në nevojën për që kjo parti të bëjë një kuvend. Le të bashkohen pra në të njëjtin kuvend, dhe të dyja palët që pretendojnë se kanë shumicën, le të debatojnë atje. Në qoftë se Zoti Berisha, mirë apo keq, deri tani i ka shpalosur disa kërkesa se çfarë do të bëjë me kuvendin e tij, ende nuk dim se cila do të jetë agjenda e kuvendit të thirrur nga kryetari legjitim i partisë, por një konvergjencë e tyre do të ishte dhe fundi i një loje të tillë. Do të jepte shpresë për demokratin. Atë që ndodhet qoftë në Malsi të Madhe, qoftë në Konispol, për të treguar që këta njerëz duan më shumë partinë se sa interesin e tyre të vetëm. Gjithatë, a e ka futur në një krizë edhe bazën se nuk do di ku do shkojë baza? Se cili pretendon që ka majorancën e bazës. Jo. Ky mund të jetë një kuvend i cili le të thotë atë të cilën nuk e bëm mbas humbjes të zgjedhjeve të 25 prillit, e rifillojmë edhe një herë dhe rihapim një garë për kryetar ku Zoti Kadilli besoi se do të ishte sërish në koherencë me atë çfarë ka bërë në të gjithë këto muaj apo dhe në disa vjet me aq sa e kam ndjekur. Zoti Bardhi, një dhe pyetje për ju, ku do të shkoni, në cilin kuvend? Në 11 apo në 18? Se kjo është ju jeni delegat. Unë nuk do braktis asnjë delegat demokrat. Po. Qofshin ata të dhëndrit, qofshin ata të nusës. Do të shkoj këto dyja dasmat e tyre po u bën. A do të shkoni në të dyja? Uroj që të jetë një e përbashkët. Në kuvendin e Korikut, në fjalën time, kam thënë këtë. Duhet kuvendojmë si demokratë. Dhe për fat, fjala kuvend në Shqipëri, pavarësisht se ka të bëjë me grumbullimin, është shndruar edhe në kuvendim, që do të thotë bashkëbisedim. Dhe kam thënë, jemi në kuvend për të kuvenduar, për të bashkëbiseduar. Të bashkëbisedojmë si demokratë, se kemi detyra si demokratë. Të bashkëbisedojmë si opozitarë dhe bashkohemi atë që tha Zoti Evangjeli. Ne duhet bëjmë opozitë, dhe opozita ka përxen nga ne. Ne jemi një pjesë e opozitës, jemi pjesa politike më aktive, por duhet ka përxen nga vetja. Dhe të bashkëbisedojmë dhe si qytetarë. Se qytetari ka disa zhvillime brenda qytetaria, po themi qyteti, poli, shoqëria, ka zhvillime të cilat ne nuk i ndjejmë fare se jemi mbyllur ke guacka jon partijake, e kemi burokratizuar partinë. Në qoftë se do diskutohen këto, do ishte një fitore për PD-n. Por unë kam zgjedhur të mbaj të vërtetën time. Dhe që besoj që është e vërteta shumicës demokratëve. Dhe në çdo takim demokratësh, të quhet kuvend apo çfarë të quhet, unë do shpall të vërtetën. E vërteta është që këta njerëz po ndetën në parti, e mbajnë peng partinë dhe nuk çlirojnë emocionet, nuk çlirojnë energjit, nuk çlirojnë flukset politike, propozimet politike, ide të reja politike. Në secilën gjysmë është e njëjta histori. Të dyja gjysmat nga mua do të dëgjojnë të njëjtën të vërtetë. Asnjëri, as tjetri. Basha duhet të iki, se është humbës, Berisha nuk ka pse kthehet, se është i mundur. Ka vend për zëra si ju në ndryshe nga dy gjysmat? Demokratët dëgjojnë shumë. Unë po ju them shpesh për ditë takoj njerëz. Po. Para tre ditësh që po furnizoja makinën me benzinë. Dy pompistët u afruan dhe pyesin thoshin çfarë po bëhet. Prap do kthehemi ke Berisha? Dhe po ju them ishin të dy në duke, ti do të ishe kualifikuar si mbështetës Berishës. Edhe ky që është nuk bën po edhe pra mora kot një anekdotë personale. Si mua kanë shumë të tjerë që ndeshin për ditë në të njëjtin gjë. Si do zgjidhet? Kam takuar demokrat nga Fieri, drejtues rëndësishëm. Më thanë do jetë një kuvend apo do jetë një foltore e madhe. Do zgjidhet në 12 apo 11? Kur 10-12, jo nuk zgjidhet. Në 12 do ishim më pak se në 11. Në 19 do jemi më pak se në 17. Po të vazhdojmë bëjmë këtë. Dhe çdo demokrat e di këtë llogarit thjesht, e ndjen në lëkurë, por janë përfshirë në vorbullat që krijohet nga këta dy, janë në kurthin mendor, këtë apo këtë. Dhe shtrohet pyetje me këje, me këtë apo me këtë, me këtë apo me këtë. Dhe të gjithë mbijen. Duhet ta çlirojmë veten. Ka ndodhur shumë zhvillim nga Koriku që vim ke i kuvend tjetër 5 muaj më mbrapa. Është goxha dinamik.
Angeli? Do të thosha vetëm këtë që për pak minuta është lajmëruar që do të ketë një konferencë të Zotit Berisha, që do të jetë ndoshta një nga aktet më të vështira të tij politik. Zoti Berisha nuk e di se çfarë do të thotë, por besoj se logjika do të duhej të thoshte një gjë, duke u nisur nga disa të vërteta të thjeshta që i pranojnë të gjithë. E para tani të gjitha palët kanë pranuar nevojën e ndryshimit, sepse kjo gjendje e padurueshme kështu, që tërhiqet e nuk putet, duhet të marrë fund një herë mirë. Ky lloj dualizmi në parti gjithashtu duhet të marrë fund një herë mirë. Pra nevojën e kuvendit e pranojnë të gjithë. Kanë rënë dakord që këto të bëhen me një javë diferencë, siç është pjesa e parë. Dhe Zoti Berisha, i cili mezi e kërkoi një gjë të tillë, pra duke mbledhur firma, duke bërë gjitha të foltoret dhe duke bërë edhe një lëvizje shumë të madhe në bazë, tashmë ka dhe legitimitetin e një kuvendi që pritet të bëhet, sepse ky i 18-s, në bazë të statutit për këtë nuk ka dyshim asgjë. Nuk ka dyshim, se është thirrur nga kryetari. Dhe nuk do t'i ndodhte absolutisht asgjë nëse do të mbante frymën dhe të thoshte po. Unë dhe 4200 firmat e mia të supozuara i bashkon. Do t'i bashkohemi këtij kuvendi sepse PD-ja është më e madhe se ne. Pra këtë vendim se do ta diskutojmë pas publicitetit. Nëse do ta bënte Zoti Berisha një vendim të tillë, do të ishte një akt vërtet emancipues. Do të tregonte që në thelb ka një instinkt i tij politik nuk çalon vetëm tek pjesa e interesit të tij. Nëse do ta bënte një gjë të tillë, nëse do të vazhdojë të mshojë sërish ndarjes, atëherë Zoti e mëshiroft PD-n. Zoti e mëshiroft PD-n pas hapësirës publicitare, përsëri për PD-n dhe përsëri për protagonistët e saj kryesor. Pas pak.